Gjithë lindjen e mesme. Ndërkohë, do të shkojmë tani drejt për së drejti me zotin Petraj Shmilo, i rikthehemi pastaj kësaj kronike. Pensionet dhe pagat me rritjen me ritmin e rritjes ekonomike. Përkundrazi, po të kishte mbajtur ky ritëm rritjes pagave dhe të pensioneve, siç që vëri më parshme, pagat e pensionet do të ishin më të larta se mesatare e rajonit. Dhe atë sigurisht që ajo që është më e rëndësishme që qytetarët duhet të pyesin, të thonë, pse ekonomia sipas qeverisë aktuale lulzon dhe pensionet dhe pagat janë nga më të ulta në rajon. Atëherë qeveria sigurisht që kanë në dorë rritjen e pagave dhe pensioneve. Por pensionistët dhe punonjësit kanë në dorë diçka shumë herë më të madhe. Me qindra dhe mijëra pensionistë, mbi 1590.000 pensionistë kanë në dorë me votën e tyre të votojnë një qeveri e cila do të kujdeset për rritjen e pagave dhe pensioneve të tyre. Një qeveri e cila do të jetë e kujdesshme që rritjen ekonomike ta bëjë gjithë përfshirëse dhe përfituese për të gjithë. Dhe pikërisht kjo është në dorën e tyre. Atë duhet që ata të zgjedhin një qeveri e cila kujdeset dhe pikërisht kjo është një nga prioritetet më kryesore të Partisë Lirisë, pikërisht rritja e pagave dhe pensioneve, jo vetëm sipas indeksimit të inflacionit, por njëkohësisht dhe sipas rritjes ekonomike për ta bërë atë gjithë përfshirëse dhe të prekshme për gjithë qytetarët e pensionistët e këtij vendi. Faleminderit.